14 diretor në mjenën të cinte 27, të stacionin e kufirit Jugoslavo-Bulgar të Dragomanit, Kryeministri Republikës Populore të Shqipërisë, General Kolonel Enver Hoxha, shkeli në tokën Bulgare. Turën si kishtë dalë për të pritur në stacion, General Kolonel Enver Hoxha i drejtoj këto fjalë. Jam tepër i lumtur që vinë në vendin tuaj dhe u sjell përshëndetjet e nxehta të popullit shqiptar. Bullgaria e Dimitrovit dhe Shqipëria e Re Demokratike ecin në të njëjtën rrugë dhe popujt tanë kur nuk janë për të ndarë. Stacionin e Sofjes. Presin personalitetet e larta zyrtare me në krye Gjorgj Dimitrovic. Vëllazërimi, barazia dhe bashkëpunimi demokratik në Ballkan përbëjnë fitoren e shtrenjtë të lustrave të pike të shqiptarve, jugoslavëve dhe bulgarve për çlirimin nga zgjedha hitlerofashiste. Ikë një më larkë mbeten ditët kur imperializmi italian ishte futur thellë në trupin e Shqipërisë të vogël me qëllim që ta bënte atë një kryeur të agresionit italian kundra Ballkanit. Sot Shqipëria është avantpost e kështjellës të madhe e të fortë të paqes dhe përparimit në Ballkan. Deri në vdekje, ndaj kauzës të madhe të paqes dhe demokracisë së vërtetë sa General Kolonel Enver Hoxha, të dy popujt tanë janë të vendosur të ecin krah për krah në rrugën për një jetë më të lumtur. Të cila marrëdhënie si ato që ekzistojnë ndërmjet popujve tanë dhe popujve të Jugosllavisë së Re, përbëjnë një faktor me rëndësi për forcimin e demokracive tona popullore dhe për forcimin e paqes së vërtetë në Ballkan dhe në Evropë. Kujtanë ta Gjorgj Dimitrovi janë të detyruar ka që historisë dhe të brezave të rinë të ngrejnë bashkë me popujt e Jugoslavisë një front graniti që nga deti zi gjerë në Adriatikë, që nga Varna në për Sofje, Belgrad, deri në Tiranë.
Bari i dëshmorëve të Partizan. Në përbashkët kundra fashizmit, ranë bitë më të mirë të popëve të Balkanit. Lavdije përjetëshme herojve të rënë në luftën e popullit. Në president, kryetari i presidiumit të asamblesë së madhe populore, dr. Mincho Neqe, priti antarët e delegacionit qeveritar shqiptar, e udhëzoi dekoratat populore. Urejësit të delegacionit kryeministit Republikës